Ok, do lidhemi pas pak, do lidhemi pas pak. Në kamës ka fishe gzjare, Lesi, pamje festive, po gjo vesh për kare nalë. Në kolege, mirë lejë zhargon me fishe gzjare dhe kamësës, në atë dvorës dhe në konferenës e shqipi që e shpallu në fitore në Elbasan. Kjo është rezultat në sëndorë që, katastrofik për opozitën dhe opozita duhet të shojë dhe zhepën. Në jo, të iki, Besoj, kur u futëm në studio bashkë, nuk i prisje gjithë të shëndohet. Jo. Pa, nuk është se do të surprizon dhe përveç Tiranës në një gjithë tjere. Tiranës e mbyllur për mua. Ok, falimderit shumë, se di që i kisha minutat shumë pak, shumë falimderit. Denis, për vijuar bashkë, Zoti Rakipi është në dritare të godinës bashkisë në Kamëz, i cili ka dalë të festoj, me qytetarët e shoqë të përpiqet të komunikoj me ta e të tjerë me rapë, ndërsa ju lutem dikush të vit asistoj pak Denisin në studio për ta ndihmuar, tani që u largua Zoti Lesi. Janë pamje direkt e këto nga Kamza, ju lutem edhe audio në regjia, të dëgjojmë pak të kësa festojnë të gjithë atje. Zoti Rakip Suli ndodhet në dritare për të përshëndetur të gjithë ata të cilët janë duke festuar fitoren e ti, që si pas tyre duket që është një fitore shumë e thellë dhe për këtë arsye nuk është se kanë pritur një komunikim zyrtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por kanë nisur me njëherë festën. Duket se i falenderon duke i përshëndetur Zoti Rakip Suli, ndodhet në shtabin e Partisë Socialiste, kam përshtypjen në Kamëz, jo në bashki, është në shtabin e Partisë Socialiste.